2022 janë darë 8.960.000 euro në kategorinë e shpenzimeve, subvencione dhe transfere. Megjithatë, RTK-ja për këtë periudhë kohore, janar-mars, ka bërë kërkesë për ndarjen e transhit të parë të këtij alokimi. Për këtë arsye ne kemi ftu RTK-n që të jenë prezent, administratë e kuvendit, që tani justifikojnë kërkesën. Atër, ndëruar mirë se keni ardhë, në bazë të nenit 11, paragrafit 12, i ligjit mindarit bugjetore për bugjetin obligës Kosovës për vitin 2022, Radio Televizionit Kosovës për periudën janar dhjetor 2022, i andarë 8.960.000 euro në kategorinë e shpenzimeve, subvencionet dhe transfere. Bas ligjit para se cilë të rëmujor, RTK-ja duhet me dërzu në Komisionin për Bugjet, Punë dhe Transfere të Kuvendit, programin shpenzime të planifikuara për të rëmujorin e parë. Për këtë arsye, ju kemi ftu edhe ju, ju duhet para se filloni prezentimi dhe pasajtini gjendit përgjigjen dhe pyetjet e antarët të Komisionit, kështë lutë me mirësjelli që prezentoni ju dhe bashkëpunëtorët e ju, së dyti në nënshkruajni në listën e pjesëmarrëse, edhe pastaj mund të vazhdoni diskutimin. Përshëndetje për gjithë, unë jam Besnik Buletini, jam kryetari i bordit të RTK-s, me mua është ushtruesi i detyrës e drejtorit zoti Shkumbin Adem Ahmed Zekaj dhe drejtoresha e financave Adelina Valla. Mira, të lejo, fillimisht sa i përket struktura e raportit, fillimisht ju prezentoni, pastaj pas përfundimit të raportit ose prezentimit fillestar, hapët sesionit për pyetje dhe përgjigje. Në ndërkohë sa i përket rregullit, nëse mund të është hera parë që jeni në një komision, nëse ka mundësi para se të flisni, gjithmonë po edhe pa kur të përfundoni, mënyrë që t'i lejohet edhe kolegëve tjerë të bëjnë pyetje, po gjithsesi nëse keni ju duhet konsultim, ju mund të konsultoni edhe bashkëpunëtorët e ju mund të ndihmojnë në proces. Vazhdoni këtu. Së pari falenderoj të gjithëve deputetëve të komisioni për mirë kuptimin e tregum për me majtë këtë seancë, këtë mbledhje sot. Fillimisht po du me sqaru që vonesa jonë në adresim, dërgimin e projekcionin buxhetor, ka qenë sepse ne si bord jemi konstituar me 16 janar, dhe pas një jave kemi marë projekcionin buxhetor për vitin 2022, edhe projekcioni fillimisht nga ka ardhë me 19.200.000 euro, dhe të thëtë parat të cilat RTK-ja i ka kërku nga Kuvendi i Kosovës, dhe jo nga ato që jenë da, dhe të që jenë 8.960.000.
Kështu që ne si bërë kemi kërku me njëherë të bëhen shkurtimet bugjetore, të bëhet bugjeti me paratë që kemi në dispozicion, se për ndryshet rëzikonim për me hinë me bërgjë me 2.400.000 euro. Kështu që kjo është thonë, si me thonë, dytë e para të vënesës. Pastaj kemi insistu te projekcionim i bërë disa komente dhe disa rekomandime, me hekë disa shpenzimin, disa linja, me ishtu, me kriju linja të reja, brenda këtyne mundësive bugjetore që i kemi pas, edhe kjo sigurisht ka marrë pa ko, për kundër faktit që ne kemi mbajt në bledhje edhe në tri herë një javë, sepse rregullora nuk na lejon më shpesh. Prandaj ju falenderoj shumë që keni gjetë mirë kuptim. Kështu që projekcioni, shkurimi të projekcioni bu duhet edhe me i cek disa gjëra që si bërë në kena marrë vendim fillimisht, ka qenë shkurtimi disa shpenzimeve. Ne kemi marrë vendim që RTK-ja ma nuk do të blej lajme nga agjensitë e pavarura dhe nuk do të blej emisione informative, sepse ka staf të mjaftushëm dhe ky staf do të përdoret për me kriju, me prodhu emision informativ. Dhe ju informoj që bordet aktuale që jenë për këto emisione, për lajme që jenë blej dhe emisione të informative dokumentare në 382.000 euro që aktualisht i kema për këto kategori të cilat më nuk do të ekzistojnë. Për jashtë të faktin për shkak që njëri prej agjensive të pavarura ka kontratë deri në gusht të këtij viti dhe ne parimisht nuk kemi më ndërprerje asnjë lloj të kontratës sepse dami bëhet ashtu kështu i njëjtë. Por ajo që është e rëndësishme është që nuk kena me blemo informacione, nuk kena me blemo emisione, kena me i bo vetë. Kështu që në këtë aspekt kemi shfrytzu që këto mjetet që jenë kom të dedikuara të shkurtuar dhe të realokuar në fushat të tjera. Gjithashtu sa i bërketet kësaj pjesë të reduktimit të shpenzimit, duhet të sërë edhe një qështje që i cila është endë shqetësuese. Ne kemi, kur kemi shku në fillim në që në mbledhën e parë, kemi bo një kërkesë me i patë të gjithë sa numërën e kretë punëtorëve të rregullt dhe numërën e punëtorëve të angazhuar, sepse është një problematikë që ka RTK-ja ka pasë shumë vite, edhe kemi pa që numëri i këtyre personave të angazhuar është 239, kene në kuptën që të gjithë kanë hi pa konkurs, dhe të gjithë i rëvazhdu kontrata ndër vite pa ju vlerësu performansë, sepse kjelloj e kontratës me kontratë për shërbime nuk parasheh as vlerësim, nuk është realisht status i punëtorit, dhe përveç shpenzimeve që jenë bo, që ndoshta kanë qenë edhe të parësyshme, sepse nuk jenë nështru në proceseve të konkursit, ne jemi të shqetsume për drejtat e punëtorve, sepse kjelloj i kontratës nuk parasheh as një benefit që ofron ligji i punës, dhe sot ka pas raste kur gratë lehona kanë dalë në punë një muaj pasi kanë lindë për me përmbush këtë kontratë, dhe ne si bord jemi shumë të vendosëm që këtë probleme eliminu. Dhe sot një pjesë e madhe e tyre në një analizë paraprake që është bërë është hekë, aktualisht parashikohen me konë në total 98, por ne kemi kërku ushtruesit e tyre së ta bëjë një analizë të detajume për stafin ekzistus, pozicionin e se cilit, edhe nevojen e domosdoshme për ndonjë staf shtesë eventual. Aja që përdojme së qarru tjetër është që në këtë 98 persona që jenë, jenë 14 tërë të këtë 2, do të të kanalin në gjuhën sërbë, për cilët nga ishme në azmit nga ka thonë që është një problem politik, sepse Kosova nuk i një diplomat e tyre që jenë nga Sërbia ose nga dhe një vend, ose që jenë të mahersh në kushkun një term jashtë juridikcionit të Kosovës. Po në këtë rast, Naci Bord kemi mendu me marrë një hap, i cili nuk ka ndohë, do të thëtë me nazmenti për vitet e kalume, nuk ka bon asë një hap për me shpallë konkurs për këto pozita dhe ka vazhdu me këto lejtë kontrata, për me përmbyllë si shpejt, ne kina mi shtjerë të të mundësit, kina me hap konkurs, sepse ne nuk mundu me paradjiku që s'kan me arë njerëz me diploma valide, dhe nëse eventualisht kena mu bloku tërësish, na me legje kemi me funksionurët të këtë dyshin, atëherë dhëtë mjë adresu kovendit me gjithë zidhen, por në basë të informacionë preliminare që kemi marë, konsideraj që mundët më bo një zidhje ligjore dhe për këtë kategori. Dhe të thot ideja që nuk ka me pas rritje
vendeve të punës që është raportu për disa ditëve, për kundrazi kom e pas shkurtime racionale në dobi të funksionimit të mirë të RTK-s. Sa i përket projekcionit buxhetor, këtu janë të përfshira të gjitha kategoritë dhe linjet buxhetore, është në total që kërkohet nga kuvendi 2.240.000 €. Për detajet e tij rreth së cilës linjë jemi të gatshëm me u përgjigje. A ka dikush nga bashkëtorët që dëshiron me të plotësu? Jo. Atëherë unë po e hapi diskutimin. Kush nga antarët e këtij komisioni dëshiron të shtrojë pyetje ose të diskutojë në lidhje me materialin që keni para jush? Hvala, predsedavajući. Pozdravljam sve prisutne. Pred nama jeste projekcija budžeta za kvartalni period, januar-mart. Čekat ću. Ja se stvarno potom sedam. Može sada. Pred nama jeste projekcija budžeta za kvartal januar-mart 2022. za RTK, ali kako ovde vidim i molim vas... Jel može sada? Ako da žem? Što je moj majstra? Pak sam skrašit na rejmu. Pojedi se za već. A pravo na rejmu. Što je zom? Rejmu već. Polečki on rejmu može. Što je zom? Pa. Može sada. Pošto ste dostavili projekciju budžeta za tromesečni period za RTK januar-mart 2022. godine, ovde morat ćete da mi pojasnite i dokažete zašto ste, prosto gde mogu da vidim, da ste definisali 10% sredstava za kanal RTK 2, to je kanal na srpskom jeziku. Budžeti për 10% për kanalin e gjuhën serbe është i përcaktuar me leqë dhe a është a priori në parem që nuk diskutohet, të të është i dedikum. Pa. Poznato je meni da, se to, da je to regulisano zakonom RTK, ali ja ovde kao ovom projektu u ovom zahtevu ne vidim. Vi ste trebali da izvojite za RTK zahtev gde će se vidjeti 10% koje je zakonom o RTK, znači 04L046 važećem zakonu gde stoji član 21 stav 4 i podstavove 4, 1, 2 i 3. Vi ovde niste to uzeli, tako da smatram, ja morat ću se obratiti predsjedniku da jeste da vi imate trenutno brojku da podržete ovakav zahtev, ali ja smatram da ovaj zahtev ne treba glasati iz razloga gde će nam dostaviti zahtev za RTK 2, pošto zakonom RTK, znači imamo programe na albanskom i program na srpskom jeziku. Znači, ja bih vas molila da ovaj zahtev, jer jednostavno novi članovi odbora i vi kao vršioc dužnosti RTK, da li niste upoznati ili ste iz ne znam iz kojih razloga, ali vi samim ovim današnjim ovim ovom projekcijom ste dokazali da kršite zakon o RTK. Përshëndetje të nderuar, deputete, sa i përket pyetjes tënde lidhje me ndarjen buxhetore apo 10% të buxhetit që ndahet në bazë ligjit të televizionit në gjuhën serbe,
me ligjisht të përcaktuar, dhe më thonë që pasyrat financiare dhe projekcionet bugjetore bëhen pregatit nivel të RTK-s. Asnjëherë nuk ndohen projekcionet bugjetore apo pasyrat financiare, ndohen mas për të vënishit edhe për kanalin në gjuhën serbe. Kjo ka qenë edhe rekomandim i komisionit paraprake. Preporuka prethodne komisije da bude posebno izdvojena, tako da vi ste upoznati, vi ne radite prvi put ovu projekciju, tako da znate, evo ja ću vam dati i prethodno tromesečje, gde se vidi da su izdvojeni 10%, sada vi ste isti ovaj obrazac koji ste danas dostavili, mogli da primenite samo što bi ovde napisali RTK 2 i izdvojili sveg 10%. Znači, poseban zahtev za RTK 2 da bi stojalo 10%, a ovde bi ove iznose koje ste dali da vas ja ne učim poslu umanjili za 10% koji treba. Ovde prosto ste sami skršili, ja znam da vam nije prvi put da radite projekciju budžeta RTK. Ni 2, ni RTK. Poštari. Faktikisht, menaxhmenti i kaluar e ka pasur një ndarje buxhetore, jo në pasura financiare, mirë po në projekcion buxhetor është ndarë kategoria paga dhe disa shpenzime të tjera sa përket të BD-shit. Mirë po, e di që ka qenë rekomandimi i komisionit që projekcioni buxhetor bëhet në nivel të RTK-s dhe mos të ketë ndarje për të BD-sh apo për të VN-sh. Sidoqoftë, komisioni prapë shtoi mbledhjen dhe mendoi që mundet me jap një rekomandim të rrallë që më bëhet këto ndryshime, mirë po me leg nuk është e përcaktuar që duhet me pas ndarja me qenë me ekzistuar një ndarje e tillë. Të putet e qëra rrëqë, dëshërën diska tjetër, apo vëndë ja kalëm fjarën në dikuj tjetër? Ja samo da dodam presiče, pošto znate, ako poštujemo ovde zakonske odredbe, znači mi bi prvi kao komisija trebali da vratimo ovaj zahtev i da tražimo izmenu gde će se videti, gde ću moći da vidim i projekciju za RTK 2. Ndërëm faktor është registru kjo si kërkes, pasi marrojnë një qëtë të diskutime, një si komision do të diskutojnë edhe për këtë pjesë, për shqirë dhe që është i tjera që më ndalim. Po? Okej, tash e potencuat të dhjo që është tjera parë që si board dhe management të ri po komunikojme ju, por duhet të kësoj të para vetës kënë të pika 4.1.4, ku me gjitha të është një shumë e caktuar për rëtë të këtë dy, pos pjesëve tjera cilat janë njërë të regullë për caktura. Do tëtë, këtu parashikohet për 3 mujor që janë shpenzime shtesë. Pra, është një ndarje që fletë për të këtë. Nuk po flasin për 10% që në qiu për kërkoni, në si që ta dhe Delina mund të adresojmë, që ose merë vendim komision të të raportojmë herën tjetër, ashtu si që kërkoni, por sot po raportojmë në bazë një shkafe që ka qenë praktik e zakonshme, dhe për cilën neve në është raportuar se kjo formë e raportimit duhet bëhet në kuvend. Do tëtë, kemi ardhë me një projekcion të cilin e kemi trashëguar dhe për cilin po kërkojmë sot miratimin të uaj me qenë se edhe jemi shumë vonë me qështjen e pagesave. Pra ndaj, gjdo sugjerim që keni, gjdo vendim që merëni, do të kemi parasysh dhe do të respektojmë. Po, të përdoj të eqere. Hvala, predsedavići. Ja razumem da vi poštujete, ali ako poštujete nešto što ste nasledili, trebali ste da ispoštujete i s obzirom da čovek koji se bavi financijama i projekcijom budžeta je trebao da se pridržava onoga što postoji zakonom o budžetu RTK. Tako da mislim, i ranije se kasnilo i čak po 2-3 meseca da bi se usvojio tromesečni period, tako da možemo i ovaj da odložimo za prvu narednu sednicu kako bi vi izdvojili i videlo se 10% za RTK 2. To je zakonska obaveza, možete pročitati i vidjeti u zakonu RTK. Hvala. Administrator e kuvendit, antarët i komisioni, në konë që nuk ka për këthim. A më të sigurohemi që eksistojnë kushte teknike që... Ju keni obligim për me shpenzu dhe të qenë, por me caktu damas në të edhe në të që të mikro. Vetëm një moment, ludëm, deputetja Balje. Eksto një ankes, vëtëm ta verifikojmë, ta regullojmë problemin teknikë se për këtë përkëthimin. Momentin kur ta përfundojmë, do të hape diskutim. Vëtëm, pa. Pak durem i ludëm. Emer,
Mira, atër mund të rifilojmë. Administrata e kuvendit po më konfirmon që kemi përkthim. Atër, a mund të vazhdojmë diskutimin. Zotja Ahmet Gjeka ishe duke folë ose dikush nga financa, a kini edhe diçka për të shturë në diskutimin e deputetës Qeraviq? Nëse ju konsideroni si komision që ne me punë të ndarë, atër e ne një të gatshëm nuk paracet kur farë problemi për neve, është qështi teknike. Mirë, deputeti Abalia. Faleminderit shumë. Unë në fakt jam të kuptu deputetin, për nuk jeni ju veç redakcion në gjuha sërbave, keni redakcion edhe në gjuhën të tjere, edhe rume, edhe bosnjake, edhe turke. Do më thënë, nëse është kërkesa, unë e di se ju keni obligim ligjore për me nda hula, edhe për sërbat, edhe për të tjertë. Por dheri tash nuk e di se ka obligim për me nda në raporti financiarë. Unë nuk kam gjejnë, ndoshta jam gabim, por nuk kam pa deri tash. Kërkesa ndoshta është në vend, por nëse Verica nuk është veç për gjuha e sërbave, dhe më thënë edhe për njeve. Unë mendoj, kryetarë, se është një shpia, është RTK, dhe na jemi të funksionu bashkë me ata komplet të tjertë, dhe unë për mu nuk ka rëndësia e mavë. Ata nuk kanë përfasusi i komuniteti sërbë në bord të alonë RTK, kur ata marim, dhe më thënë ata mund me... Duhet jenë dy nga komuniteti sërbë, një nga komuniteti bosnjak ka dërheqë, sepse është emru me... Ka zgjedhë në një bord tjetër, po. Aktualisht e kemi një, jemi tu i pritë edhe një tjetër. Po. Mira, atër, a mund të të lezoj një paragraf të ligjit të RTK-s që me kryetarja këti komisioni, deputetja Qeraniq në ofroj, është paragrafi 120 i ligjit të RTK-s, pika 2, falë pika 4, pika 1, 120.4.1 thëtë kështu. Çdo vit kalendarik, RTK do të ndaj 10% të buxhetit të vet të përgjithshëm të pranuar nga gjitha burimet për kanalin në gjuhën sërbë. A të dhe njerë? Është njeni 20. Njeni falë, njeni 29, tek burimet e financimit, faqe 11, njeni 4.1, deputetja në ofroj këtë referencë, thotë kështu, gjdo vit kalendarik, RTK do të ndaj 10% të bugjetit të vetë të përgjithshëm të pranuar nga gjitha burimet për kanalin e gjuhën sërbe. RTK do të vazhdoj të ndaj 10% të buxhetit të vetë të përgjithshëm për kanalin e dytë të RTK-s në gjuhën serbe, pasi të pushoj financimin nga buxheti i Kosovës edhe nga themelusi. Ndarja 10% të
të fundeve, si që përcaktohet në paragrafin më larë nga bugjeti RTK-s, për kanalin e RTK-2 në gjuhën serbe, do të bët jo më vonë se një javë pas pranimit të fundeve nga themelusi. Kjo është ligji dhe neni që deputetja po i referohet. Nëse nuk ka diçka shtesë, provizionet janë gjatë qarta, pastaj pasi të mbaron diskutimi nga gjithë deputetet, ne si komision do të diskutojmë, e pranum referencën e juve dhe diskutimin, pastaj ne si komision do të diskutojmë edhe për këtë çështje. Po, zoti Hoti. Do të thotë se më ndihmu diskutimin edhe me përmbyllë këtë çështje. Ne kemë pranuar të planin e projeksionin buxhetor për 3 muajt e parë të këtij viti, komplet për RTK. Po tash për kanalin e dytë nuk është vetëm ky zëri që e përmendi ushtruesi detyrës. Secili prej këtyre zërave ndahen edhe për kanalin në gjuhën serbe. Do shta me marrë një zotim për këtyre që në basë ti për ekstorën bëgjëtore ta garantojnë të krerën para komisione që spaku 10% të shpenzimeve të këti për ekstorën bëgjëtore është për kanalin në gjuhën serbe dhe të shkullë për parë. Në mënyrë që të mos bëjmë planifikimin bëj baza kështu të gjusore, sa e në shkullë për programin gjuhën Shqipe ose Bosnjake ose... Po, provizioni ligjore është i qartë, ne duhet i përmbajmë ati dhe nga ta, nga RTK-t, me japin një zotim që prej këti projekcioni së paku 10% shkon për kanalin në nësien. Kaq, dhe me këtë mund ta përmbajmë. Mirë, a ka nga deputet tjerë që zoti Ramoni? Faleminderit. Po, më në qyrë, kretari Buri veç se e që në këtë projekcion bugjetor 10% e mjetët janë të ndara programin e dytë. Dhe dhe të gjithë, kjo është edhe aja shka kërkohet me leqë, e nuk po besoj që ka diçka që duhet të merremi me shqetësim ose që ka shkelje që ofë ligjore, që ofë diskriminuese ndaj askujt. Mendoj që duhet buxheti të paraqitet kështu si është në tansi, si një organizat, si një që është RTK-ja dhe jo të na vije veç e veç. Natyrisht, që se të vije si deputet, në qofë se dyshojmë që nuk është duke u respektu ligji, nuk jënë da mjetët që da kërkohet me leqë, mundemi edhe për mes kërkesave për informim ma të saktë qoftë të botë, qoftë që me kërku se cilat jenë ato dhe deputetja besoj që e ka të drejten, që ose dëshiron me vërtetu këta si qka e ka thonë edhe kryetari bodit, mi dërgu një e-mail kryetarit bodit edhe me e spiku se në cilat kategori kanë shku ato 10% të mjetëve cilat jenë do për kanalin të. A kemi diskutime tjera? Jashtë kësaj. Se për këtë do të ishtë një pasi musafirët të shkojnë, një si komision do të diskutojmë një përmledhe që gjithë diskutime dhe pas taj do të marrë një vendi. Vazhdo, sot. Përmderi këtëtor, të ndëruar përfasus të RTK-s, vjen mirë në spori që tash paso ku është zgjedhë dhe bordi i ri RTK-s, juraj suksese në këtë pozicion, shpresoj që në bazë asoj që edhe ne kemi qenë pjesë të vlerësimit ju të japni më të mirën dhe RTK-s të ja këtheni privilegjet dhe që të ja këtheni namën i mirë që e duhet. Por, e dim shumë mirë që pjesa e planifikimit të projeksionit ka qenë edhe nga menajmenti i kalun. Pse është vanu këj projekcion me orë dhe i tani edhe tash jemi para, dhe më thohë, para dhonis edhe pagave të punojzve të RTK-s, nuk ishtë doshë me kohë ditin e fundit që ne të thirmë dhe si mbledhe të jashtë zakonshme këtë mbledhje për të shqyrtuar këtë projekcion. Dhe dyta, nuk e posh në projekcionet e juj qeshtet e borqeve të RTK-s. A kini planifiku që borqet që janë të trashëguara të i pagune dhe sepse kështu ashtu, ne e dim që pastaj mundet me orde të përmbaruse dhe rëtë e kënë të qëtë një pozitë të fështirë. Edhe një komentimi jo që ko lidhë me juve si në bardë dhe si menajment, po ko në ledhë shmeri me ato që këmë thonë vazhdimisht në këtë mbledhe të këtuj komisioni kur ka orë qeshtja rëtë e kësë, është që për mu është gabim qështja që ne vazhdimisht të bejmë bledhje dhe të votojmë një projekcion 3 mujor, sepse
përcinojmë pavarësinë e RTK-së dhe besoj që pavarësisht mendimeve ndryshe që kemi ne si pozitë dhe opozitë, besoj që duhet të rregullojmë këtë çështje dhe të krijojmë edhe një pavarësi edhe financiare të RTK-së. Sigurisht jam që çdo cent që vjen nga kuvendi të arsytohet, të raportohet, por ju një farforme të vejmë me ata një presion me gjithë tre mujore dhe të bojmë një miratim të projekcionit të tijlë. Pra ndaj, besoj që edhe ne, si komision, duhet të rishërtojmë mundësin e ndryshimit të këti loj të planifikimit dhe raportimit. Faleminderit shumë. Vazhdoj. Faleminderit shumë, i ndërruar deputet. Aja që mund të jesë spjegova në fillim, ishë përjavë disa detaje. Do të thëtë, najme 6.000 djetor, ime konstituu si bërd, edhe kemi kërku me njëherë projekcionin bugjetori, cilin e ka ardikun pas një jave, edhe projekcionin në ka ardhë për me miratu me 11.2 milion. Do të thëtë, atë që para sa kërë të këja ka kërku prej kuvendit. Dhe në kitë mënyrë, ne nuk e kemi miratu sepse potencialisht më shumë e hi bërgjë 2.4 milion euro, dhe e kemi këthy bugjetin mrapa. Si bërgjë, parimisht nuk kemi qenë me miratu një projekcion vetëm për shak të afatit kohur, sepse kanë qenë shumë linjat pa organizu me mirë. Ne kemi mbajt mbledhe jashtëzakonisht shpesh edhe e kemi shiku se cilin linjë bugjetore. Ka ndohë që kemi hek 20.000 euro, 10.000 euro, prej diku këna kryu përshanë një linjë tashti për lojrat olimpike, kemi hek të telefonia fikse, kemi hek të disa linjat e tjera që nuk kanë dokt të të përta, dhe i kemi akomodu në disa linjat që tashme përshamë dhe prejse me pas transmitimin e lojrat olimpike. Kjo ka dasht ko, sepse nëse cënë mledhe që ju ka qenë ishë drejtori, ju të gjitha rekomandimet tona i ka përfshi në projekcion, edhe ne nuk kemi miratu, nuk kemi kondë gatshme miratu një projekcion, asë kënë është nuk është optimali nëse këshën pas ko që është duhe me arë në të torë ose në në torë, po vonesa ka ndorë për këtë arsysë për kemi dash me pas një projekcion për vitin 2022, sa ma racional, dhe në përputhje, ashtu sysh në obligon ligji, sepse ne si bërë nuk gudzojna me të i kalu shpenzimet ma shumë se sa që tyra, që kemi edhe obligim ligjor këto, e kemi njerë në abjen të pytja e dytë, sepse po kemi 1.6 milion euro borgjet, e cilat nuk jenë të përfshira, në projekcionin bugjetor, sepse i kemi 2.2 milion ma pak se sa vitin para prak. Ne kemi kërku nga drejto menazmenti i kalum një list të detajume të borgjeve, se cilit subjekt i ka borgjere të këja, dhe se cilat jene procedur përmbarimore, fatkecisht jene disa në procedur përmbarimore. Ne planifikojmë si bërd që në kone rëshikimit të bugjetit të vim me disa kërkesa shumë të arsyshme edhe shumë konkrete, sa i përket borgjeve dhe sa i përket investimeve kapitale, sepse ne kemi gjithë një gjendje jashtëzakonisht të keqe, ka mungesë të kompjuterve, ka mungesë tavolinave, të thotë paratë që nëpë në vitet para prakën nuk kënë investu as pak në investim, nuk kënë shku në investime kapitale, por kanë shku në larën e borgjeve dhe kjo kanë diku si kemi një situatë jashtëzakonisht të keqe. Kështu që na, si që përmenda në fillim, kemi provu me bon shkurtime që se pari të abojmë me 8.9 milion bugjetin të ndarë nga kuvendi, edhe që kemi bëvo, kemi reduktu, për shumë, kër i përmenda të punësimet të angazhurit, i kemi 180.000 euro që i kemi kursy, sepse nuk të angazhur një pjesë të tyre, dhe shpresojmë që të ketë edhe me pak të angazhur mas një analizet e restrukturimit që jemi duke e bërë. Edhe gjithashtu kemi qëllime edhe strategji për mi rritë hyrat për mes aktivizimit sa më shumë të departamentit marketingu, do të iftojmë shumë shpejt në një mledhje, përveç raportimit që do të akin, do të japëm edhe ide edhe opcionet në dryshme që është mi rritë këto të hyra. Një kohësisht kemi marrë vendim në këtë aspekt që ma nuk do të lejojmë të këtë hapsirë të marketingu të si kompenzim që është ka pasë për disa emisione, sepse kjo është kësë përdorë, për shembul RTK ka apë një hapsirë të caktume një kompanisë ose një produksioni, dhe pastaj ata kanë shqit të palë të treta, që nënkuptam praktikisht, nëse një sekund ka kushtu 2 euro, pala që RTK ka apë hapsirën e ka shqit për 80 cent, edhe kështu është dëmtu RTK, ne këtë forme kemi ndalë, nuk dhëtë këtë ma, dhëtë këtë vetëm kontratat e regullta, edhe gjithashtu kemi para po dhe për një produksion tjashtëm që dhëtë angazhujmë se shpejti, sepse s'kena shumë budget, po kjo tash për tash situata, ne jemi duke skanu situatën, më jemi thonë që
ky bord ka vendosmëri të madhe për me punu mirë, drejt edhe mënyrë racionale, edhe po shpresojmë që dhe sukseset kanë me ardhë. Mirë. Deputeti Ushtak. Ndërun, më vjen mirë më spore që vine të mundu me punu drejt, mirë për që ta edhe një zgjellë se se antarë të bordit, por tash mos mi planifiku edhe mos pagesën e borgjet për mu është të parësyshme. Besoj që në këtë drejtim ju do të me mëndu edhe për këtë pjesë, sepse me përmbaru së pas taj prap, juve do të me obligoni mi pagu edhe i nalën në pjesën e bugjetore, pas taj e plus edhe ndonje dënim shtesë. Prandaj, une edhe maherët e kongrisë të shqetsim edhe në gjatë planifikimit bugjetor, që këtu mjetët janë të pakta, ose të pa mjaftushme për të realizu objektivat e rëtëkes me kërkesat që pare ka funksionu, sepse ka zvoglim të bugjetet. Se po më duke që e më bëndë një farë përfasu si rëtëkes këtu, po sinqeresh më vjen keq, sepse e dim shumë mirë që ka shumë borgje dhe për me funksionu dhe për me regullu gjitha ato dame që e në bo, sigurisht që do të pagun edhe borgjet për të regulluar edhe këtë drejtim. Sigurisht, këtë drejtim, ju shdo shumë i paraqis pakun i kërkes për pjesën e pagesës e borgjet. Këtu s'kemi asë një kërkes së e poshë, vetëm në më thotë projekcionit që janë kader funksionimit planifikimeve të regullta, por borgjet nuk është i planifikun, s'paku si kërkes, në dështa, edhe që këmë pomë, në bazë aso që e poshtë në material, nuk është e paracitme. Paras të kaloj fjallën të Adelina, ajo që unë më i me thonë është që nëse ne do të kishim budgjetin e vitit para prak, përveç që do t'i pagunim budgjet, do të kursenim halalë për investime kapitale. Kështu që na nuk kemi mujtë tash për tash më arë me këtë kërkitë, sepse na duhet pak ko me analizu këtë situatë, sepse halalë nuk i kemi 2 mujtë, edhe sigurisht që do të kërkojmë, sepse funksionimi rëtëkës varet shumë nga eliminimi i këtyre borgjeve, që fatkecisht datojmë prej vitit 2012 e tutje, edhe kështu që sigurisht ato e kemi në plan. Kurse që ashtë një qështje tjetër shqetësuse që na e kemi gjetë, sepse na do t'ju them që jemi në halane ta qëjmë kushtë mirë skanim të situatës, rëtëkëja ka shumë padi nga produksionë dhe kompanitë të ndryshme, shpresojmë që nuk kena mi hukë të gjitha, po ka ndërprerje të kontratat që jemi bo në njërë, ndoshta jo duke respektu krejt procedurat ligjore, kështu që edhe ajo është një dozë rrezikut, po për detajet e tjera e kështë e kalu fjallën Adelinës me në shpjegim më atë mirë. Ndërruar deputet, soj përket vlerës të borgjive të RTK-s është pregatit edhe të rgu në projektorin e kalum, të më këndë dhe në projektorin e fundit një liste e obligime të RTK-s, kryesisht ka të bëj me institucione publike me cilët menajment i kalum ka rritë marvesh edhe është dinamike pagesave, po si që duket në projektorin 3 mujura ja aneks nuk është putë, është aneksi 2, përveç aneksit 1 që janë kompenzimet, është edhe aneksi 2 që janë gjendja obligime të RTK-s, cila ka hy projekcion bugjetor, mund të me qujtë si kërkes për mirë për shtes, mirë po për shtem që duhet më të më trajtu në këtë komision. Vishë për me e plëcu, dhe të thëtë në raportin 3 mëjor të fund vitit para prak, ju e kini listën e borgjeve, besoj, unë e këmë për cilë në e-mail të kryetarit të komisionit dhe asistentës, edhe aty figurojnë gjitha borgjet edhe subjekt në dajtë cilëva jenë këtë borgje, që mundim i pa aty. Shtarë, vishë dhe në një qështim. Vishë referencu emrë, vishë të asjaraj këtë pjesë, të mërkurën është poshtë dhe një pikë ku diskutojnë gjitha borgjet që rezultojnë nga viti para prakë. Këto materiali poshtë e në shpënda dhe me juve me kokështë që vetëm për informacion, të mërkurën diskutojt në një ose 2.4 andi ditës është pikërsh për RTK-në dhe se për këtë projekcionit të gjendje së vitit kalum, po që sësi edhe projekcione për tarmen, përshirë dhe borqet ndaj subjekteve. Aji material po ashtë është i ndarë që ju ka tërgu, sët flitët vetëm për një kërkes të limitume, që është vetëm për janar edhe mars. Diskutimi më përmbajtësor një presim të bëhë të mërkurën, edhe po ashtë të presim dhe nga ju që ti keni gjitha informacionet dhe ti në gjendje me precizitet ju përgjigjni dhe deputetës Qeraniqë dhe
deputetët e tjerë të interesuar. Kryetar, neve na ka ardhur kërkesa për të mërkurin, si zakonisht që kemi, ndërsa kjo kërkesë është domethënë për shkak pagesave që do të bëj punëtorëve të RTK-s, edhe e kina mirë kuptuar të gjithë deputetët, por besoj që materiali është i njëjtë, po nëse ne do na mi vazhdu edhe me diskutu edhe për raportet të tjera, sigurisht që do të ndryshu edhe ndryshimi i rëndit ditës, sepse nuk i kemi ato në rëndit ditës, e kemi vetëm prej kësunin e bugjetit për janar-mars. Ndërsa, vetëm edhe një pytje për qeshtin e borqeve. A presin në përmbaruzët dhe në rëshikim bugjetit, dhe më tha, ka mundësi që përmbaruzëmi në dalë bugjetin dhe se po qeshtit, dhe më tha, Mendoj që në takim të ashtë menajmenti RTK-s duhet ftoj institucionet publike, ato që cilat RTK-ja veç ka marrë veshe, që ta bëj një restrukturim të obligimet, edhe të përshkak se buxheti është 2.2 milion më i bukur se vitin para prak, me cilë një pagu bërës të kalume, kështu që mendoj që shumë shpejt duhet me caktu një takim i radhës menajmentit me institucionet me të cilat ka marrë veshe, edhe njëherë që me qyrë me shty për një periud caktume, ose mësë me hyrë obligime të reja, kështu me rarë. Pa më dirit. Pa, e përfundo. A ka diskutime në tjera? Deputetja Jeta Statovci. Falem dirit në deruar kretari, uroj shumë suksese portit të ri, se dhe juve, në punën e juaj. Ju referuva pak edhe raportit financiar të tërë djetori, cili ndërlidhet me raportin e taneshëm, aty të këbilanci pa shpenzuar për bartje, shpenzime për periudën tjetër, janë dikon rrëth 4.000 euro të set janë paracitura. Kurse të këtë projekcioni bugjetuar për periudën janar-mars, jo decidivisht pra është të shprehur si bugjati bartur prej vitit 2021. A hynë të kjo kategoria të hyra tjera, apo ku e pasyroni këta si mjete? Po e ndërruar, gjendja bartë nuk përshirë në projekcion bugjetor, dhe me tonë projekcioni bugjetor përmban tyrat që planifikohen gjatë vitit janar-djetor 2021, në këtë rast tyrat dhe shpenzimet e planifikora për periudën janar-mars. Ndërse ajo raportohet mandej raportin financiar janar-mars, si gjendje bartër me dona tira, dhe me tonë me tyrat dhe shpenzimet e vitit, ose periudës janar-mars. Dhe me tonë e paraqitni të raporti 3 mujor për prezentatë. Mira, kemi diskutimin tje, deputeti Korenica, pasaj. Faleminderit kryetar, përshëndetje për antarë të bordit, urime për pozicionin edhe për përgjithësit, një të një dhësisht, shpesaj që ju shkonë në barë. Pytja e parë është lidhje me drejtorin e përgjithëshëm të RTK-s, kur do të hapet konkursi. Pastaj, nëse krahasojmë tabelën e raportimit të periudës para praket të M4-shit vitit 2021. Materiali mirëmbajtje higjenike ka kushtu 12.978 euro. Kurse projekcioni për 3 mujorin e arshëm është 6.250 euro, që e bjeli kurëth për gjysëm më pak. A i bje kjo që e më shpenzu më te përse që është dashë më shpenzu, apo qka ka ndollë që është për gjysëmu një parashëkimi tjithë për 3 mjore në ashëm, sepse nuk... është më pak, përgjusëm. Dhe në shkjo kjo pyetje, edhe pas të lidhet edhe me këtë pjesën përbarimore të gjykatave, vendimeve të gjykatave që janë në proces lantë në proces e sipër, pra nësë shojmë 3 mjore në kalumë, dhe në pagu dikure 37.000 euro. Në gjithi ka përshin vetën vendimet, apo dhe diska tjetër, po në projekcionin të përrapa me 7.000 euro për 3 mjore në ashëm. Pak me elaboru këtë loj, diskret përmendoj këtë loj ndryshimi që në një e kene përrapa. Përndirë. Unë duke drejtori e ka me veti raportin financiar të përbjetorës për ndryshe se ko marë, përmendoj që kemi me diskutu vetëm projekcionin janar-mars. Mirë po, ju pëtët për mirëmbajtjen higjenike, apo? Pse është më e vogël?
Takimin e fundit bordit që ka marrë pjesë, domethënë është janë bërë për shkak shkurtimit të buxhetit të RTK-s, janë bërë shkurtimet buxhetore në të gjitha vijat që janë i pensionuar buxhetor. Andaj është para pa duke marrë disa analiza, duke planifikuar se çfarë kontrata do të bëhen në vitin 2022, është para pa që kjo vijë buxhetore të shkurtohet. Domethënë për shkak se edhe buxheti është shkurtuar për 2.2 milionë, atëherë edhe secila vijë buxhetore ka pas shkurtime. A do të thotë kjo që do të kemi më pak letër higjienike, më pak shampon për pastrim duarve, apo po mendoj konkretisht, sepse diferenca është e madhe, prandaj po pyes. Po faktikisht ka qenë një kontratë për mirëmbajtjen higjienike që ka qenë një kompani e angazhuar RTK për mirëmbajtjen e objektit. Sipas kësaj që është përcaktuar projektonin buxhetor, parashihet që vlera e kompanisë tarë me që do të angazhohet RTK për pastrim do të jetë më e vogël. Etnikës kompani? Së të të njëjtës, sigurisht kam e të qeni kompani që kam e ardhë me të ndërë, edhe dhe më thonë kam e përcaktu vlera e kërkesës ma e vogël që sa që ka qenë para praktisht. Ok, dhe më thonë, nuk keni në DNI, a kjo kompania aktuale a e ka kontratën? Jo, s'ka kontratë në kompania aktuale. Për s'ka kontratë? Ok. Kemi diskutime të tjera? Po. Kësaj përket konkursit, ne të mërkurën do t'i miratojmë kriteret e konkursit edhe do të procedojmë një herë në administratë për me darë konkursi për drejtar të përgjithshëm. Ajo që amojmë ju në mi garantu këtu së kryetar bordi është që do t'jetë një drejtar i cili do t'jetë mënyrë plot meritore edhe do t'jetë ajë që do t'atë bindë bordin që e ka vizionin më të mirin për me e qurë të këmë për para. Kështu që i gjithë bordi është i vendosën fuqishëm në këtë pikë. Diferencë dhe këtu, do të tasë është me arë e më pagu të mërën e fundit vitë kalun, kurse të paraponën për të mërën e falshën e në 7 mërën. Vitin e kalun, se kom raportin për para, thuhet se buxheti final për çështjet përmbarimore dhe vendimet gjykatave ka qenë 55.244. Në këtë rast ka pas pagesa me vendim gjykatës dhe për rastet përmbarimore vlera 57.000 euro. Ndërsa për vitin 2022. Plira e domethënë aktuale parashihet të jetë domethënë 28.000 euro. Kjo do të thotë që s'ka më pas mirë, por ajo ka qenë vlerë që është ndohet për shkak të buxhetit që është shkurtuar. 28.000 në çdo pjesë në pas vit. Buxheti a për 3 mujor. Edhe vitin e kaluar do me po, 7.000. Vitin e kaluar, unë po e shoh këtu, të të në pak, që vime e zini, është 57.000. Po. Nuk është për një vit. Po e ndëruar mi, po intensiteti i pagesave zakonisht dallon prej çdo periudhe, do periudhën një janar mars, prill, qershor, do të thonë intensiteti i pagesave nuk ndryshon. Nuk janë fikse, por edhe kjo është arsyeja. Mundet me qenë për shembull tetor dhjetor pas ka qenë 57.000 euro, po janar mars ose pe marrim shembull korrik shtator ka shumë më pas më pak ose më shumë, po nuk është shumë fikse, se nuk kemi saktë se për çdo 3 mujor sa parë do shpenzohen. Projektoni buxhetor bëhet prekalitën baza vjetore, mirë, po për shkak se alokimi i mjeteve bëhet çdo 3 muaj, për ato ndohet projektoni baza proporcionale. Mirë, a ka deputet tjerë që dëshirojnë? Deputet Jasë Qiraniq? S obzirom da ste u izlaganju pre kroz za izveštaj rekli da će određeni broj zaposlenih nema verifikacione diplome, ja bih samo nagovestila da verifikaciona komisija ne radi već godinu dana, tako da svi ti radnici trpe. Taj problem treba preduzeti i rešiti da ne bi dolazilo do ovog problema koje ste naveli za RTK2, za srpsku zajednicu. E para, une e theksova ma herë tjenë 39 punëtor me kontrata për shërbime në RTK2. Edhe që theksova është që deri tani nuk është hapur asnjëherë konkurs për këto pozita, me paragjykimin se këta nuk kanë diploma ose kushdo që të aplikoj për këto pozita nuk ka diploma të nostrifikume. Kështu që
na e kuptojmë procesin edhe çështjet politike lidhur me këtë çështje, po si bërt jemi të vendosur me vendos ligjshmëritë të plot dhe kjo përfshin komplet RTK-n, kështu që do të ketë konkurs për atë opozita, edhe ne do të provojmë vetë me zgjidhë këtë çështje, po shpresoj që kanë me apliku njerëz që kanë diploma të njohura nga Republika e Kosovës, dhe në momentin e se visnjano kunu me zgjidhë këtë çështje, atëherë jenë dy gjona këtu. E para, ne kemi obligim me funksionalizu RTK-2-shin, e dyta, nëse kemi probleme të llojit politik, kemi më adresu juve për më na ofru zgjidhje. Deputeti Rahma, po, vetëm të alojmë, pastaj deputeti Rahma. Sa i përket kësaj çështje, kemi kontaktuar me zyren e Naricit dhe është konfirmuar se mbi 1000 serb kanë marrë certifikatat e kjo zyrë, që do të thotë se megjithatë në tregun e Kosovës mund të ketë të tjerë që kanë diploma dhe mund që njohë, të thotë dhe mund të aplikojnë për punë, kështu që nëse kemi një numër të konsiderueshëm të atyre që kanë bërë kërkesa që të njihet diploma, ata që kanë marrë në Mitrovicën e Veriut, sepse është një lehtësim që është lejuar për punësim, atëherë siç e tha edhe kryetari i bordit, ne duhet ta shfrytëzojmë këtë mundësi së pari, pastaj shohim mundësi tjera. Po nëse ke një numër të konsiderueshëm të atyre që veç janë pajisur me këtë dokument, atëherë është pa logjikshme të themi që nuk do të ketë sukses. Po tentojmë si mundësi të parë të qesim rregull, duke pas njerëz me kontrata të bazuara në ligjin e punës, përmes konkursit publik, dhe të mos kemi kontrata që i kemi gjetur deri më tash, e cilat realisht janë bazuara në një ligj që nuk ka të bëjë asgjë me ligjin e punës. Pra ideja është që të vendosim ligjshmëri e pastaj nëse vim tek një bllokadë tjetër, do të drejtohemi sërish juve. Pa evo i ovom prilikom vi ste spomenuli zakonitost, tako da ste trebali oko projekcije budžeta za RTK-2 da se držite zakonitosti. Deputeti Ramone. Faleminderit kryetar. Në fakt është një njoftim i mirë që më në fund të mërtikë po fillon me pas ligjshmëri, dhe unë kisha prit edhe nga kolega ashtu që ishte kërkesa për respektim të ligjit në ndarjen e 10% të mjeteve të cilat i takojnë RTK-2-shit të kërkojnë të rështu zbatim të ligjshmërisë edhe në punësimet, që aty të ketë edhe sërbë që të meritojnë të jenë pjesë e punësumë dhe aty, e cilët nuk punësohen qoftë edhe të sërbë qoftë edhe të shqiptarët me kontrata mbi vepër pa shpallje konkurse, e mënyra cilat jënë bëhë tash e sa vite aty. Besoj që këtë hap do të duhej që ta përshëndet ke edhe kolegja dhe të inkuarajon të bordin e ri që të filloj implementimin ose zbatimin e ligjshmërisë edhe në RTK-2, por edhe në RTK-1, për shkak që kemi pas probleme të rrëse të njëjta në fakt edhe në RTK-1, ku kemi pas shumë të punësu me kontrata mbi vepër, e cilat kanë qenë jashtë leqme. Me qenë se besojmë që ka mjaftur shumë edhe nga komuniteti sërbë cilët i njofjen dhe kanë dokumenta valid cilat njife në Republikën e Kosovës, këtë nuk do të tjetë një problem dhe shpesojmë që radhën tjetër kur të shëvini stopi edhe në RTK-2 tjetë i kompletuar si mbas ligjeve të Republikës e Kosovës. Mira, ka diskutime tjera? A mund të më në 2-3 pytje të shkurta? Në gjithë mund ka po përshtypin RTK. Mund të diskutojmë atë mërkurën, nuk është të thonë që shkajtë këtë informacion, ta keni me vete, kuptoj, po ka po përshtypin interneti është 25.000 euro, që po ashtu është sa gjitha investimet kapitalin në RTK. Apo në baza vjetore 100.000 euro. 100.000 euro internet është pak i pazakonshme në obligën e Kosovës, po si do të qofë, do shta ka të shka që ne ispë kuptojmë, po të mërkurën do shta këshumë i të mi pas këto informacione. Dytë është, shkëve, tashë problemi është merë si ta merë. Në ka nevoj për shumë një ori ekonomike për me pak që një model i tilë budgeti është i pa qëndrushëm, sëpse 90% e budgeti me zëtë është në roga të stafit. Peshohone që ka shkurtime aty, higjenë, material, kështu dhe me radhe, po
problemi bazë është 90% i bugjetit shkon në rrugë. Do më dhe aty mendoj që është sfidë që dhe ato nga e kaluara, mendoj që ka pas në RTK ndërmjet vitit 2012 dhe në vitin 2019, numër i punëtorëve në RTK ka shku nga 485, ka shku në rrëtë 800, që ka pas një eksplozion, mund të justifikohet për shkak të RTK dyshë, ndështë 100 veta, sa maksimalisht, po është pjesa e 3-400 e ndë nuk është trajtu, besoj, si problem. Kjo është vetëm një gjë. Tjetër është nëse shikon në baza krahasimore, tëra modelit financiare të televizionet publike, pak a shumë gjitha koagulohen rrëth 45-55% për shpenzime, për staf, për shikë dhe këto që i keni në rajon. Mund tjetë vetëm rrëtë këja që i ofrohet 90% në shpenzime për staf. Tërshë kjo duhet të ajtohet në një mënyrë dhe besoj që duhet të diskutojmë dhe të mërkurën. Se me kufizimit aktuale, televizionit duhet pashtë dhe investimi kapital për me gjeneru klirë të shtume. Kje i përgjësi dhe ndaj publikut që kërkon përgjësi, kërkon cilësi, kërkon program më të lartë mishëm për nevoja ndryshme të audiencave. Edhe kjo duhet mu diskutu, ma përmbajtësisht, për te këty në diskutimeve që kemi bo. Edhe e fundit është se për këtë raportit vjetor dhe projekcionet për tardhme, unë mërkurën të dëshiroja që të diskutojme dhe qështjën e obligime para prake të cilat besoj që janë të konsolidume. Nuk ka vend ose platformë më të mirë se sa këto të diskutohen në këtë komision. Se tek e fundi kështu jemi mandatu. Ky komision ka shumë ngarkesë, po me së tjera është mandatu po ashtu edhe desa s'kemi një ndryshim të modelit përse që nga duhet me u marrë me këtë mënyrë. Ka nevoj cilat jenë borqet e sakta, cilat subjekte ju i detyruemi, cilat është marrëveshja ekzistuese, cilat jenë detyrimet kontingjente që mund të vinë, sa është një risk permanent për organizatën. A i mund tjetë rast dhe gjikap, mirë për momenti kërë konkludohet, a i shëndrot në detyrim, apo jo. Dhe në një diskutim, edhe pse kur s'kemi pas të dhona të sakta, qytetërisht përshdasht një vjetë ko për me i konsolidu këto të dhona dhe me marrë një informacion që RTK jam i zëtë ka obligime ndaj palve. Detyrim janë fatë shkurta, që normalisht në basë ligjit paguen mërë në 30 dite, po ka dhe detyrim e tjera të cilat mund të variojnë ose mund të vinë në gjithë moment. Kërë ka një rast gjikatë. Këto informacione në duhet të diskutojmë në një frym të sinceritetit, të cilën një nuk i kemi pas më herë. Andaj, unë mendoj që ne edhe ju nuk kemi qëllime të ndara. Dy parti kemi qëllime të njëjtë, andaj publikut. Kemi interes që të sigurohet një institucion ku ka rend e leqë, ka pavarësi editoriale, ka qëndrueshmëri financiare, edhe ka kushte solide për punë, domethënë sepse me gjithatë duhet mu prodhu rezultat. Që që po besoj të mërkurën, në mund të avojmë këtë diskutim, që ta kursejmë edhe kohën, edhe këtë kohë, gjitha detyrimet e raportimit, si tek ju edhe tek ne, një farmënyrë për shkak të mungesës dhe bordit, jenë të i kalu, po, me gjitha, mendoj që këtë vetë duhet jetë një vetë i trajtimit, përmbajtësor të qëra. Përmbajtësit, duhet diskutohen në këtë komision, sepse se cili kemi pikpamje të ndryshme, po tek e fundit se cili përgjigjemi të shikusit cilit e votusit dhe shikusit që ishtë bërë një dhe ju. Po. Faleminderit. Ne si bërë diri të gjitha këtu shqetësime i ndajmë me ju. Fatkeqësisht po shpenzimet jenë për paga. Për neve është ky numër që i kemi gjetë, në nuk kemi shku aty me heks njerës për i pune. Në kemi shku me i motivu njerës me punu. Edhe situata cilin ne kemi gjetë është pak problematike, sepse për shama si punëtor të regull në televizion ma shumë ka redaktur se gazetar, gogja shumë. Sa redaktor i kene i ka redaktur? Jënë dikon në bitë edhe të redaktor, dikon rrëth 60 gazetar. Mëjtë të ashtë me i po shifrat e sakta. Edhe njerë, duke, të dhe redaktor, 60 gazetar? Po, në total... Nështë mëjtë pak mëjlarë, po të jemi... Aty dhe ishta me dollë, do të thëtë qajnë nga një për i qëllimive që kemi si bërdë është
me bani restrukturim, një organizim, një resistemim komplet të RTK-s, me drejtorin e ri, sepse ushtrues në detyres nuk mund të angazhojmë së një proces që kërkon disa muaj. Kena departamente që kanë rroga maramense dhe nuk kemi në i raport të punës që kanë bodi që ka të mirë. Jënë në gjitha këtu qështë duke i trajtu. Edhe të saj përket borgjeve, ne menojmë që është një piesë e kesh menagjimit dhe është përgjithsi edhe borgjeve të kalume, sepse nuk e kam respektu ligjim për RTK, që mës me leju shpenzimet me t'i kalu të hyrat. Edhe një një ftej, se na shumë shpejt kemi me boni ftejs për prokurorin, sepse ka shumë qështje të dyshimta për cilat jenë punë të prokuroris, këtu hinë edhe borgjit, sepse për neve si borgjit na intereson shumë me pa qysh jenë kryu, pse jenë kryu këtë borgjit. Unë e përmena që jenë, për shumë na i kena aktualisht 382.000, vishë nga për produksionet e jashtë informative dhe lajme, për neve nuk kështë në regull ke formë, kemi dyshime të kontraktimeve të ndryshme, kontratat marketingu dhe të tjera. Kështu të qëllimet jenë të përbashta, aja që me thonë është saj bërget financimit, është një gjithë që ne kemi mendu, nuk kemi një me diskutu ende në detaje, sepse konsiderojmë që duhet fillimisht me shpërfaqë një përmisim të situatës, sepse na nuk mundum tashti me dalë me lypë pare për mes parapagimit, kur kemi punëtorë që delë thëtë unaj marë rogu dhe spënaj. Është pak problem, shru që na duhet pak kohë me sistemu disa gjona, pastaj parapagimi është një pej qëllimeve tona si bordë. Kena disa ide për shumë antarëve të bordit, menoj me propozu një edhe bashkë me menazmentin, një formë të mirë, e cila kish siguru tyra që ndrushme edhe pavarësi sigurisht rrëdhëmisht editoriale. Vetëm edhe një pikë është, normalisht, aparatës e unë e kuptoj, du të ketë një strategji, dhe projekcionet bugjetore, afat gjata dhe vjetore, du të ndërtonë për t'i shërby asaj strategji, dhe asë strategjini nuk e dim cila është. E kemi kërku vitin e kalë. Unë kanë thonë që e kemi, s'ka strategji. E po mirë, përse ishte një diskutit. Neve deri tash nuk është në ofru një strategji gjithë përfshirë se e faktikisht është detyre drejtorit të përgjithshme e bon një strategji të tjilë. Pra, ju nuk keni strategji. Nuk kemi strategji të përgjithshme të zhvillimit të RTK-s. Kështu vetëm si letjetë si pjesë, sepse dhe t'i kërkohet deputetve të votojnë ose të shtojnë diçka, për ti nuk po e kuptonë cilët qëllim për i shërben, është problematike kja pak. Sigurisht. A mund të akordohemi, sepse unë e besoj që edhe kuvendi ka rolin e vetë. Gjithë shka që ka ndohë, mendoj që edhe që këj kuvend, për shkak të veprimit, se mos të veprimit, është pashtu përgjecë për gjendjen, edhe mendoj që një mund të ati kalojnë këtë më një qëllim të mirë që të shërbim publikut të këni votusve që nga kanë donë mandat. Falim djerës. Ka diskutime tjera? Unë ju falim dërej dhe shijemi të mërkurën. Një do të diskutojmë mes nesh, kësaj për këtë kërkesë. Atëra ka diskutime se për këtë kësaj pike të randit ditës, para se të shkojmë të këtë një vendim, a ka diskutime? Nëse s'ka të rekimi, po, zonja si, deputetit Qeranqi. Po, në predsedavajući. Ja smatram da svi ovde kao članovi komisije, da ste upoznati da je uvek bilo, pošto neko od članova komisije rekao da nije postojalo u prethodnom periodu izdvojeno 10%, znači vi znate, naravno ako ste gledali prošli i bili prisutni na sednicama, uvek ste mogli da uočite da je postojala projekcija namenjenih za 10% za RTK-2. Prosto me iznenadilo da pojedini poslanici nisu primetili, ali smatram da ja sam svesna i vidim da postoje brojka, ali nećemo pričati ovog puta o brojci, pričamo o poštovanju zakona RTK koji je trenutno važeći.
Punëm se për këtë kësaj pyetje, një do të jetë një kërkesë që të mërkurën të kjerë materialet të segmentuara dhe si pas kërkesa vligjore, edhe pasaj do të jemi në gjendje që ta diskutojmë zëtimin e tyre dhe të mërkurën, kur ne shpesojmë të diskutojmë më përmbajsish për planin që ka ndodhë vitin e para prak, nuk jam tërsisht i bindur që ka pas ndarje të zëra buxhetore edhe për këtë pjesë. Unë kam raporte financiare për vitin 2010 për ETK dhe nuk jam kon asvet i kënaqur me mënyrën se si janë raportuar të dhënat. Edhe për këtë kërkesë specifike ligjore, por këtë mund ta diskutojmë më kurrën. Po pajtohem në parim që ne duhet të bëjmë përpjekje që direkt më kurrën të sigurojmë gjitha informacionet që po ashtu i përmbush kërkesat ligjore në 21.4.1. A ka diskutime tjera? Do të Ramoni? Po. Unë mendoj që në qëfë se shiet projekcionin në detaje, vetë vlerat edhe mërkimet të regojnë ndarjen për, edhe për të këtë dyshën. Që që unë mendoj që nuk është kjo asë një problem, edhe betoj që është shumë a mirë pëse vjen në këtë mënyrë edhe nuk kategorizohet, por vjen që një dishka e përbashkë, edhe mundësin, edhe deputetit dhe se cili e ka për me vërtetu sa kanë qenë ndarjet 10% a jo, përshka kështë kur jenë raporti detajizum financiar 10% të vim shpenzen, a është në të këtë dë, a është në të këtë ne, a është këtë program, a është këtë program i tjetër. Mendoj që edhe arsytimi, edhe deklarimi tyre që 10% një nda, për të këtë dë, mendoj që është në rregull edhe nuk është që ka dishka jashtë ligjorës. Mirë, Ashtë, unë besoj që këtë zonja Qiranish, mendoj që kërkesat ligjore kënë të qarta, arë të këja dha zotimin, të presim dire të mërkurën se sa ata mund të ofrojnë informacionet që i përmbushën kërkesat e tuo, në besoj që ata mund të bëjnë, edhe nuk ka, besoj, parimisht askush nga antarët e komisionit ndonjë interes që të shkele të i provizion ligjore, kështu që të shkojmë e frimin e bashkëpunimit, edhe ta diskutojmë të mërkurën. Po. Ja sam samo iz razloga zato što je projekcija uvek stojala i u papiru. Prosto sam iznenađena da su sada isključili. Isti čovek radi na izradi projekcije budžeta, pa baš me interesuje iz kog razloga je sada isključeno, a već stoji, znači vidjet ćete i u zakonu o RTK i član 8, znači da ima RTK na albanskom i RTK na srpskom jeziku. Tako da samim tim je dokazuje da treba da postoji raščlanjeno 10%, kako bi ja ovde videla i znala šta je koliko, koliko je od ovih prihoda, koliko je od zaplate, znači treba da postoji kao što smo i do sada imali jednu sliku o svim troškovima i prihodima za RTK 2 i RTK. Hvala. Dakor, mirë për implikimi i deputetit ke që për shumë në RTK ka shumë shpërnzime të përbashkëta në zëra bugjetorë, si kur te bordi për shumë, që është vetëm një zë i veçantë bugjetor, pa ndo një denominim RTK një, RTK të, po shërbimi përbashkët, a në ndërko që një pjesë shpërnzime nga 130.000, i shko po ashtu dhe pjesës funksionit që e mbi këqyrë ose është përgjithë për RTK dyshit. Ose ka shërbime tjera të përbashkëta, po për këtë arsye më mendoj që RTK-ja do të jenë gjendje të mërkurën deri të mërkurën, na i shpjegojnë këto në detaje, në projekcionin. Edhe pastaj nëse kemi, nuk jemi përmbushur, ne mund t'i diskutojmë me RTK-n vështirë. A kemi diskutime tjera? Nëse jo është kështu, ne kemi para vetës një mundësi që për periudhën janar-mars, për shkak të gjendjes që kanë me likuiditet dhe për ato që jo ka paraqitur dhe ligji për ndarje buxhetore, kërkesa është që Komisioni të miratojë programin e shpenzime të RTK-s për periudhën janar-mars, vetëm për janar-mars të vitit 2022, në shumë prej 2.240.000 euro. Drejtori i përgjithshëm i thesarit në Ministrinë e Financave duhet ta bëjë transferin e këtyre mjeteve buxhetore konform ligjit për ndarje buxhetore. Kush është për këtë propozim? Kush është kundër? A kemi abstenime? Atër, në edhe njerë ti konkludoj, është, po e konkludoj që është miratu, është miratu projekcioni shpenzimit të të kësë janar-mars, 2022, në ndërko që të mërkurë në ashtë të diskutohen projekcioni për gjithë shumë për vitin 2022, edhe raporti për vitin 2021. Falim dhe rësumë.
Brojka će podržati ovakvu projekciju, ali niste ispoštovali zakonsku odredbu o zakonu RTK, gde stoji da treba da stoji 10%, obrazloženo u samom zahtevu koji je dostavio odbor i menadžment RTK. A ka tek pikat e ndryshme ndonjë? Ja, atëri ju falim dërëj që ishtë prezent. Shemi të mërkurë.